Oui, Inch'Allah. أكيد. كانوا les autres plus. C'est plus, Mhm. d'accord, pour من يوم. Plus يوم Prochain mot. mushroom, Je c'est bien ne, plus. je ne Plus fume, je ne fume plus. Spime douane. Speak Badwan, oui. Amathon. Plus, d'accord, pour من mushroom. En plus, les autres, ok. Les autres, c'est, hein. E plytra, prof, që është një muzikë në vetë plytra. Shumë vonë, ma, ose jo. Plus tard, Oui, plus tard, ma voix. a ma vonë. Plus tard. Ose plus tôt, mais alors, Gizem, toi, ça va, Gizem? Ça va, ça va. Qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui, Gizem? Le travail. Ouais, tu as travaillé. Tu as beaucoup travaillé? Travailler. Beaucoup. Il est où ton ami Eden? Et donne pause. Il est à la maison? Steven. Il ne peut pas s'accéder Une zone. dans le cours? Une zone. Ah, il est occupé. Il est occupé. Ouais. Alors, Tout travailler, seulement moi non travailler. il y a quelqu'un qui va nous dire qu'est-ce qu'on a fait la dernière fois. Qui me souvient? Chacun boire le calme. Në mësimin e 14 Maintenant, në Londër. كملت بو هذا تصدتورا كيما ديك ماشي. Këtu ishim, ha? Po. Mirë, do ta lexoni kështu, do ta ndon në disa pjesë. A keni lexuar ne? اعتمدت. Profesor Safa që ishte se e kemi bërë kopje libre. Et page 48. 48. 48. Merci. Ouais. نستطيع نفسه بس. Edwin, tu lis jusqu'à là. Edwin, les autres ici. Ok. Ah, parfait. Oui. Mais c'est Isabelle. Ferit. Oh, mais quelle surprise. Comment vas-tu? Bien. Et toi? Mais qu'est-ce que tu fais là? Ben, tu vois, je travaille. Je suis secrétaire à l'Institut français. عشان d'ailleurs طلبة تنفع l'Institut. OK? L'Institut. Et toi, alors, qu'est-ce que tu fais dans la vie maintenant? T'as parfait? Mais de tot por. Por kjo është Isabel. Isabel. Ferit e emër njeriu, por quelle surprise, por çfarë surprize, apo çfarë për cilën surprizë? Pa, çfarë surprizë, çfarë befasie. Se po ta përkthesh shumë fjalë për fjalë, por cilën surprizë? Kjo është formë që do të thotë point d'exclamation, që është çudit, ha? Comment vas-tu? Si po shkon ti? Mirë. Po ti? Et toi? Mais
qu'est-ce que tu fais là? Por çfarë bën ti atje? Çfarë bën ti këtu? Pa kuptimin, a? Ben, tu vois, que vois është që do vois? Kjo është fola, si më thonë për shembull a peshe, a e sheh. Ti shikon? Kjo është ben, është sikur më thonë pas tirm, e ka kuptimin e po e sheh, unë punoj. Bah tu vois. Unë punoj, unë jam sekretare në institutin francez, e ti atëherë, çfarë bën ti në jetë maintenant? Tani. Mirë, këtu pse e përktheve sekretare? Sekretar. Apo flitet për Faridin apo për Izabelin? Jo, këtu i bie është për mashkullin. Unë jam sekretar në institutin francez. Mirë, do të thotë sekretaresh, mirë përktheve. Sepse këtu është biseda mes Izabelës dhe Faridit, ha? Thotë, comment vas-tu, e ka pyet Farid Izabelën. Bien, toi, mais qu'est-ce que tu fais là? Mirë, ti çfarë bën? Unë punoj, jam sekretar në institutin francez. Po këtu tani vjen kundërshtim se thotë unë jam informaticien. Në kupton që këtu është përgjigj Faridi. Këtu duhet ta përkthejmë sekretaresh. Mirë, vazhdon Samiri. Jusqu'à là. Je suis informaticien. Oui, où est-ce que tu travailles à Londres? Samir, apro mikrofonin pak se shumë Po, për poshtë. Më falë. Je suis informaticien. Oui, où est-ce que tu travailles à Londres? Non, je travaille à Paris, mais j'habite à Vendôme. Je prends le TGV pour aller travailler. Mirë, lexoma këtë. Lexoma këtë edhe herë. Tu travailles? Vetëm tu travailles. Mais era është kurt, po, travail, ok. Tu travailles, ok. Unë jam informaciente. Po, këtu punoni? Ku punoni? Në Londër? Kjo jo, unë punoj në Paris, por banoj në Vendôme. Marr këtë TGV-n, por për të shkuar në Vendôme. Në kon vitesë, treni me shpejtësi të madhe. Treni me shpejtësi të madhe, po. Do të thonë marr trenin me shpejtësi të madhe për të shkuar në punë. Lexoma këtë Samir? Ja. Je prends. Fouad, jusqu'à là? Oui. À partir de là? Tous les jours. Je te retrouve. Non, je vais à Paris du lundi au mercredi seulement. Le reste de la semaine, je travaille à la maison. Ouais, tu arrêtes là. Tu peux travailler. Oui. Il faut çdo ditë unë vi në Paris prej të hënës deri të mërkurën vetëm. Vi apo shkoj? Si? A thët vi apo shkoj? Unë shkoj, ja. Shkoj, po. Unë shkoj në Paris prej të hënës deri të mërkurën sulmon vetëm. Dhe javën që mbet, të më thonë, unë punoj në shtëpi. Restet qëndroj apo? Rest. Unë punoj në shtëpi, ha? Oui. Le reste? Mbetja. Pjesa e mbetur. Po. Le reste de la mund ta përdorni për çdo gjë, Oui.
Kjo seulement është ndaj folje. Po. Do të ishte mirë ta përkthejmë veç. Veç, ë? Veç. Se më thonë vetëm i bie sigur vetë, seul. Mirë. Këtu vllazim, jusqu'à là, 21h30. Et tu pars quelle heure le matin? 3h, à 6h30. Et je rentre le soir. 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 Vers soir. Vers 21h et 20h30. Mais Ça, je c'est me retrouve seulement... 21h. Sepse është femrora, 21h. Oui, ça va. Mais c'est seulement Non, tu arrêtes là. jours. Përkthej deri këtu. Non, tu arrêtes ici. C'est bon, përkthej. Oui. Dhe në çfarë ore vini në mëngjes? Nisesh, je pars. Nisesh. Ça va. Në sa ora nisesh në mëngjes? Oui, shumë herët në orën 6:30 të mëngjesit. Dhe kthehem në shtëpi natën vonë në orën 9 ose 9:30 pas mesnatës. Çka është verë, vllazim? Verë. Mesnatë. Rreth. Verë. Rreth. Ta. Tard, tan vonë. Dhe kthehem vonë në mbrëmje, rreth orës 9:30. Rreth orës 9 apo 9:30. Ouais, très bien. Xim, tu continues depuis là. Diçka me Pas. s'po thëj ç'të. Mais c'est seulement. Mais c'est seulement 3 jours par semaine, ça va. Ouais. A vazhdu edhe që të veç pak e këtë farë. Pas. Qu'est-ce que tu fais à Londres? Alors, ouais. ah là, je suis en vacances. Mirë, përkthej. Çka ke? Çka para? Pora. Vllazim. Kjo të çka farë? Por është vetëm. Por është vetëm ose vetë 3 javë në rregull. Çka? Je pretends qu'est-ce que tu fais? Çka bën, a? Shumë mirë, çka bën? Çka bën në Londër atëherë? Jam në pushime. Unë jam në pushime. Shumë mirë. Këtu peut-être jam në pushime. Këtu jam në pushime. Mirë. Est-ce que vous avez compris le texte en entier? Qui peut me résumer en français? Qu'est-ce qu'il a compris? Kush mund të ma bëj një rezime në frëngjisht, çfarë ka kuptuar? Il y a combien de personnes? Où sont-ils? De quoi parlent-ils? Për çfarë bëhet fjalë? Kush e din? Il dit pour... Pas de contenu. Non, c'est Fouad qui va. Ils ont 2 personnes. Mirë, vazhdo të vjen. Il y a 2 personnes. Il y a 2 personnes. Elle et une femme et un homme. Un homme, ouais, un homme. La femme travaille la secrétaire. Ouais. Et l'homme. Et l'homme, qu'est-ce qu'il fait? Travaille
informaticien. Ouais. Il habite, Il habite. Il habite. il habite à Vendôme, À Vendôme. et il travaille à Paris. Ouais, très bien. Farid. Où sont-ils rencontrés? Rencontré, qui rencontré? Qui comprend? ينتقور oui Pas, il n'y a pas quoi. ينتقور السيش Par hasard. Ils ont rencontré à Londres. Voilà, très bien, Fouad. Donc, ils sont à Londres, c'est ça. Oui. Qu'est-ce qu'il fait, l'homme à Londres? Qui? Le Farid ou Isabelle? Non, l'homme. Ouais, c'est Farid, l'homme. C'est Farid, oui. Farid travaille à Londres. Il prend le TGV pour aller à Londres. Tu es sûr qu'il travaille à Londres? Qui? Farid? Farid, ouais. Ah non, non, il travaille à Paris, pardon. Et qu'est-ce qu'il fait à Londres alors? À Londres, il travaille à la maison. il est en Non, vacances il est en vacances voilà, il est en vacances. il est en Ah, il est vacances en vacances, oui. Tu vois, parce qu'il vient de nous dire ici, regardez à la fin du texte, il dit que là, je suis en vacances. Ça veut dire qu'il fait des bonnes vacances à Londres. Hein, il passe de belles vacances à Londres. C'est une ville très agréable pour passer les vacances et pour apprendre l'anglais en même temps. Tu vois. Alors, je pense que vous avez bien compris. Par hasard, je vais faire la sèche. là c'est ça ok par hasard Charmant. يمكن يعطوا لويرة فاتت تشيثون لي جو دازار لويرة فاتت أبولوني لويرة فاتت يا حرام. حرام. مسلوني اسموني مفيد وكل muito computer Çaycı slum çay vita. jaśni fioś pois betonek Mais alors, la première question, quelle est la profession d'Isabelle? Qui veut répondre? Non, on va faire comme ça. elle est secrétaire le professeur Ouais, d'Isabelle ça même. est secrétariat La, dans mon profession, qui me dit mais là, la profession d'Isabelle est secrétaire. la secrétaire oui C'est vrai. La deuxième, Edwin. La profession. Non, la deuxième question. Où Voilà. est-ce que Farid habite? Ouais. Il habite à Vendôme. Il habite à Vendôme. Très bien. Farid. La troisième. Mieux, Edwin, très bien. Les jeudis, Farid travaille à Londres, à Paris, à la maison. À la maison. Voilà, très bien. Le reste de la semaine, il travaille à la maison. Ça veut dire à partir du jeudi, il travaille à la maison. Mais Xem, À quelle heure est-ce qu'il rentrait est-ce qu'il le rentre? soir? Ouais. Le rentre le soir de lundi à mercredi. Edwin, tu éteins le micro, s'il te plaît. Dans le Chen microphone. Alpha. Ouais. Pas Xem. Tu sais la réponse? Sarchen al texture baxar. Ah, attends, mais pas. C'est là?
Ouais. Voilà, Që kjo, regarde. Beja. Donc, il rentre, që kjo 9 edhe 9 e gjys. très bien, vers Beja. 21h, Frère. 21h30. Non. Mais avant de continuer avec le deuxième, je dois vous expliquer quelque chose qui est très intéressant et qui va vous aider de faire des questions ou bien de demander des questions de la manière facile. Regardez, est-ce que ça veut dire en albanais ah? Est-ce que nëse përktheni në gjuhën shqipe, përkthehet visha apo? Kjo është për pyetjeve, c'est la question qu'on utilise très très souvent en français, donc avec est-ce que, donc on demande beaucoup de questions, beaucoup de choses, ce qui nous intéresse, donc on le fait avec cette question. Donc, ah, est-ce que, hein, est-ce que tu travailles? Tu vois, on ne peut pas le mettre à la fin du phrase, mais on met toujours au début de la phrase. Donc, est-ce que tu travailles à Londres? Est-ce que tu habites à Paris? Voilà, beaucoup de questions. Est-ce que tu as le permis? Est-ce que tu fumes? Est-ce que tu habites là ou là? Est-ce que tu es en vacances? Est-ce que tu es à la maison? Pra, est-ce que është pyetja me të cilën bëjmë më shumë të pyetje edhe në shqip edhe në gjuhë tjera. Est-ce que? Ah, mirë. Kjo est-ce que Ose çfarë punon ti në Londër? jo kjo qu'est-ce que është ajo çfarë? Ah, qu'est-ce que? Mirë, kjo është est-ce que. Në këtë rast, est-ce que mund të shkoj bashkë edhe me pyetje tjera. Pra, për shembull, nëse vendosim pyetjen ku edhe këtë vendosim mes, où est-ce que tu travailles? Kjo do të ishte përkthy ku punon ti. E qartë? Pra est-ce que më nuk përkthehet. Vetëm që është përforcues i l'interrogation, përforcues i pyetjeve. Pra për t'i japur kuptim pyetjeve dhe në të për t'i plotësuar pyetjet, e përdorim këtë est-ce que. Kjo mund të përdoret për shembull me çdo pyetje, çdo formë pyetje mund të përdoret edhe est-ce que. Për shembull, e shihni tek quoi, pa kur quoi bashkohet me est-ce que në frëngjisht, plus est-ce que, na jap një qu'est-ce que, e shihni. Tash, qu'est-ce que i shpërkthy që shpërkthehet qu'est-ce que? Pare, çfarë është? Apo? Vetëm çfarë? Çfarë? Po, çfarë? Qu'est-ce que? A shën? Sepse quoi është çka, po? Quoi? Quoi? Tu fais quoi? Ç'a bën? Çfarë bën? Kur çka bashkohet me pyetjen a në frëngjisht, do të thotë na jap qu'est-ce que. Ëh? Dhe kjo merr një kuptim tjetër çfarë? Qu'est-ce que tu fais là? Qu'est-ce que tu travailles? Qu'est-ce que tu fais, hein? Te dyta Pa mund dallim? për shembull Po, u ty sa më? travaj, u ti pa est-ce que me bë pyetjen për shembull u ty travaj? Po, tu travailles où është më mirë më thënë. Ku me Ti qitë. travaj. Ai. Nuk është të thotë, nuk është e domosdoshme me përdor est-ce que. Por që është plotësimi i pyetjes, a u them. Si rregull. Po, où est-ce que tu travailles? Tu travailles où është formë më pak formale, është e qartë. Do të thotë është formë e shkurt që përdorim Sigur kur ti drejtohesh dikun aty dhe ju, për shembull, ju zot. gjuhë familjare më Ju shumë. familje gjuhë shoqënisë afër që ki, domethënë pa. Për shembull, nëse i thu dikujt ty par quand, a din? Është sikur me njofti ato që shumë vjet. Po, është. Quand est-ce que tu pars? Do të ka është pyetje shumë formale. Ose quand est-ce que vous partez? Ku shkoni? Është formë më shumë respektuese interrogative. Por duhet ta dini që shkon me gjitha pyetjet. Për shembull, edhe nëse kemi comment, hein, comment est-ce que tu vas? Comment est-ce que tu vas aujourd'hui? Ose comment tu vas aujourd'hui? Pra çdo pyetje që keni, mund ta vendosni est-ce que prapa pyetjes.
Jo para saj. Para qëndron vetëm si e vetme, por jo para pyetjeve tjera që vendosen kështu. Mirë, po Mirë. përkthimi, como est que Si, vetëm si përkthem. vetëm si, domethënë nuk Po. Kjo i humb përkthimi këtu në këtë i rast. humb kuptimin, domethënë, po vetëm përdor si shprehje. Si për shembull në këtë rast, où est-ce que tu travailles, Samir? Oui. Që është përkthem? Ku punon? Ku punon, po. Domethënë s'kem, po, Quand est-ce que tu pars? Kur shkon? kur shkon? A këtu est-ce que a si e vetme, Sepse nuk ka pyetje tjetër, për shembull, si u kanë atë como, po, okay, e qartë, shumë e qartë. Qu'est-ce que çfarë? Domethënë kur ju shtohet një qua, bëhet kështu qu'est-ce que. Mirë, tash të këshyrim sa keni këtu. Peut-être transformer la question, shëndron e transformon e pyetjen me est-ce que. Për shembull, exemple, tu commences à quelle heure? Në sa ora fillon. À quelle heure est-ce que tu commences? Pra, à quelle heure, si pyetje, kemi qitë për para, kemi shtu est-ce que në mes, edhe u formu. Tash këto pyetje i shënonin në fletore, duke ja ushtuar. Il faut ajouter à chaque question est-ce que. Tu vois? Ou bien il faut transformer des questions avec est-ce que. Jo, shënonin fletore një herë, pastaj më. Pour savoir qui a compris et qui n'a pas compris. Ça va nous aider. And this is what the whole concept of Mirë, kysh në menherë po sa ndalet, sepse